Autori që vrau 14 persona në një universitet të Pragës ka rrëfyer për një vrasje të dyfish të mëparshme që në shënimin që kishte lënë përpara se të kryente vetë vrasjen. Shënimi I gjetur në shtëpinë e David Kozak përmba një rrëfim kur pranon se ka qelluar për vdekje e një burrë dhe vajzën e tij të vogël në një pyll afër Pragës 6 ditë përpara sulmit në universitet. Kozak vrau edhe baban e tij, duke çuar numrin e përgjithshëm të viktimave në 17. Sulmi në universitet 21 dhjetor është sulmi masiv më I rënd në historinë e Çekisë. Kozak, 24 vjeç dhe student I magjistraturës, vrau vetëm pasi u rrethua nga policia.